Time Çfarë do me thënë dashuri për ty? Opa. Dashuri? Varet se dashuri. Nga s'e ka përjetuar ajo dhe nuk ka se sa. Ti do me thënë mendon se s'e ke përjetuar dashurinë e vërtetë? Jo, në po flasim për partner. Pse të është zbehur shpejt? Apo ça? Jo, jo s'ka qenë kam qenë kurrë aq e përfshirë. A ke thënë të dua? A ke thënë të po tash një çik si. E ka thënë, po s'e ka ditur a është vërtet. Dëgjo, nëse është puna, mos e merrni për të keq, është një temë që nuk kam dashur kurrë ta flas. It's okay, don't worry, mos e mos e diskuto. Edhe pranoj që se është një Kaq, e ktheve përgjigjen tënde dhe that's it. Unë mendoj që kam përjetuar halla katjen ndër tash, po dashurinë edhe unë mezi po pres tash. Jo, unë kam përjetuar dashuri për veten. Ah. Ti ke përjetuar? Po. A mund ta marr edhe një gjë? O zot ç'a duash? Nuk e di, kam përshtypjen që ka diçka më shumë se aq sa kam përjetuar unë për veten. O bjonde. Ne vetëm mos biri aty në mes, pastaj në rregull. Sepse unë e di kë dua në jetë edhe nuk më ka nuk më ka tejkaluar ndër më sot asnjë vajzë atë ndjesi që unë quaj dashuri. Po, po, e shpjegon ti dot me fjalë? Dashuri? Asnjë në botë. Bravo. Se mua, kur vjen ç'e quan ti dashuri, unë dashuri gjej në çdo gjë, në punën që bëj, në mënyrën si jetoj, në njerëzit që rri. Tjetër gjë ajo që. Po ja, është tjetër gjë. Nëse dashuri është kjo dashuri nuk di si mund ta shpjegosh njeriu me fjalë. Se unë e dua veten time. Domethënë, shumë, jam shumë e dashuruar me.